Ripi i Gazës mund të jetë në prag të një krize të re humanitare, nëse hyrja e ndihmave nuk do të lejohet. Pra lajmërimi i autoriteteve vjen teksa Izraeli i përgjigjet sulmeve të Hamasit. Të hënën Izraeli shpalli rrethimin e plotë të territorit duke thënë se elektriciteti, furnizimet me ushqim, karburant dhe ujë do të ndërpriten. Sipas banorëve, ndihma nuk ka arritur në enklav që prej së shtunës. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres u shpreh të jetë i shqetësuar për vendimin e Tel Avivit për të izoluar plotësisht territorin e zhytur në varfëri. Jam thellësisht i shqetësuar nga njoftimi se Izraeli do të nisë rrethimin e plotë të ripit të Gazës, duke mos lejuar asgjë, as elektricitet, ushqim apo karburant. Situata humanitare në Gaza ishte ekstremisht e vështirë edhe para këtyre armiqësive. Tani do të përkeqësohet edhe më shumë. Të paktën 700 persona kanë humbur jetën si pasojë sulmeve izraelite, dhe mijëra të tjerë raportohen të plagosur. Mes viktimave ka edhe shumë gra e fëmijë. Zona është shtëpi e rreth 2.3 milion njerëzve, 80% e të cilëve mbështeten në ndihmë humanitare. Ripi i Gazës u thiqet nga militantët e Hamasit, por Izraeli kontrollon hapësirën ajrore dhe bregtetin e tij. Gjithashtu së bashku me Egjiptin kufizon se kush dhe çfarë mallrash mund të kalojnë kufit. Ndërsa Izraeli ka bllokuar të gjitha furnizimet, përfshir ushqime dhe ilaçe, OKB ngre alarmin se dhjetra punonjës të shëndetësisë janë vrarë ose plagosur dhe se disa qendra mjekësore janë dëmtuar. Spitalet ku po vërshojnë mijëra të plagosur janë pa staf, pajisje dhe medikamente. Sipas OKB-s, dëmet e infrastrukturë kanë minuar shërbimet për mbi 400.000 njerëz.